Pas deklaratës së regjizorit Edmond Budina në lidhje me përfshirjen në spotet elektorale të Partisë Socialiste, të aktorëve Tinka Kurti dhe Robert Ndrenikës vjen një reagim nga ky i fundit. Përmes një postimi në Facebook, Ndrenika nuk i kursen ironit për Budinën, duke thënë se regjizori u katapultua si zëvendës sekretar partie dhe thoshte për aktorin se Ndrenika ishte reakcionar. Sipas Ndrenikës, Budina përqafoi proceset demokratike dhe aty gjeti një pardesy të bardh se deri në atë kohë mbante një golf leshi të zi dhe të palar. Kujtojmë se në intervistën për gazetaren e News 24, Fatmira Nikoli, Budina tha se nuk i kryqëzonte për vendimin që kishin marrë Kurti dhe Ndrenika, pasi mund të kenë halle të mëdha.